Para të cilat keni ardhur sot për të marrë pjesë në inaugurimin e memorialit. Ky memorial shënon pikëthese jo vetëm kujtesën tonë historike, por edhe në respektin institucional dhe në lidhjen e vlerave dhe kontributit jashtëzakonshëm që kanë dhënë nënat, gratë dhe motrat tona gjatë luftës fundit në Kosovë. Por më tepër, këtë memorial duhet parë dhe si një mirënjohje sublime, artistike, por edhe shtetërore, për gjitha përjetime tragjike të gruas shqiptare në të merret e kësaj lufte, por edhe gjatë historisë tonë kombëtare. Memoriali Heroinat nderon në mënyrë simbolike kontributin e gjithanshëm të gruas gjatë luftës në Kosovë, kur në kushtet mersisht të rënda, gjërsa popullin përjeton të vuajtjet e tragedit për masash apokaliptike, gruja kujdeqe për fmit, për plesht, për plagosurit. Gjithashtu, kjo vepër e realizuar artistike është një ndërim për sakrificën e vajzave që luftuan me armë në dorë dhe ranë dëshmore, por edhe për sakrificat e grave të dhunuar. Hajde, Thank you.